Dubai tani nuk është sezoni. Korri gusht në Dubai vinë vetëm njerëzit që kanë pas në ndër të vinë nga që çmimet janë shumë të lira, duke fillu nga biletat e avionit, nga apartamentet ose nga hotelet. Por që çdo vit rritet e rritet akoma më shumë sipas sondazheve që bëhen nga Hospitality, çdo vit rritet e rritet akoma më shumë. Thjesht kualiteti i njerëzve, domethënë në këtë periudhë është më i dobët, sepse janë njerëz që mundohen që të kursejnë gjatë gjithë kohës, që vizitojnë pak të një herë Dubajnë, dhe tani është mundësia më e mirë për ato që të vinë të vizitojnë. Qartë, kështu që kjo nuk është periudha e Dubajt. Po pushuesit vetë ata të cilët jetojnë Dubaj, lëvizin nga i vënd gjatë kësaj periudhe, ku e kanë fluksin më të madhë? Ku po udhëtojnë ata mësë shumëti? Ata po udhëtojnë mësë shumëti drejtë Europës, drejtë Rusis, drejtë së Zvitrës. Rusis? Po, nga që është një vend i ftohtë tani, ose paka shumë 20-25 gradë dhe shijojnë, domethënë atë fresku, nuk është aq ftohtë, mund të shkojnë domethënë në pishina, edhe në lumej, se ata nuk kanë break that, zakonisht shkojnë në lumej. Po, Zvitra, edhe Zvitra është një alternativë? Po, Zvitra ka qenë gjithmonë, domethënë vendet si gjithmonë shkojnë në Europë, edhe Zvitra, sepse nga malet, nga pastërtia, nga gjelbrimi, gjitha këto. Domethënë duan të shmangin vapën, domethënë tu në Dubai, edhe lëvizin ku është temperatura më e mirë. Sa shkon temperatura në Dubai tani, Franci? Korrik, fund korriku, se korriku iku, gusht. Tani, domethënë ka qenë 46, 47 gjatë kulmit diku te 3 ora 3, por që vetëm domethënë shumë njerëz vetëm rrinë brenda, domethënë bëjnë aktivitete, mund të shkojnë. Po Shqipërinë, Franci, e zgjedh kush? Shqipërinë. Është zgjedhur me sa kam dëgjuar nga filipincit, nga indianët, shumë nga pakistanezët, me sa kam dëgjuar. Për të punuar apo për të pushuar? Për të pushuar, ka të njerëz. Po, për të pushuar, nga që është me visa free kush ka kështu. Se kemi parë më shumë europian, ndaj. Në punë po, filipinez dhe indian, indian kemi parë në ndërtim dhe filipinezet në turizm, në shërbim, më së shumë të në hotelerit shqiptare. Mirë, interesante. Njerës që vinë me pushime. Avokat, 27 gradë, besoj dhe temperaturat e lartë, si Egjipti, Dubai... Ato janë vëndet të cilat shumë në... Unë kam shkuar në Izrael, apo në këto vëndet që edhe në dimër është temperatura... Këtu është dimër, është temperatura shumë e lartë. Pra, nuk i bje që nuk ka kur... Dimër. Dimër. Dhe kështu që ato vëndet janë të detyruara që të vinë këtej, dhe ju habitët që thatë Rusia, por... Vizitosh Sankt Petersburgun shumë dhe është një ëndër nga të gjithë, sepse shumë unë nuk kam shkuar, por duhet të vizitoj dhe kisha lënë këta vizituar, për shkak të rrethanave që janë.